Tre dit pasi gjykata vendosi masën e arrestit me burr për 11 anëtar të bandës e Lajert Axhis, prokurori çështjes Kreshnika Jazi ka zhvilluar një diskutim në SPAK. Përfaqësuesi i akuzës Elbasanit të mbërriti rreth orës 10 në ambientin e prokurorisë së posaçme dhe në zbatim të protokollit i është kërkuar dhe një kontroll i posaçëm të mjetit. Qëllimi i takimit me Altin Dumanin mësohet se ka qenë diskutimi për kalimin e dosjes së SPAK-ut ku përfshihen ngjarjet 6 vrasje, pjesëmarrje në 5 atentate të tjera, 3 ulvënje, kërcënim dhe grabitje. Nën argumentin se të akuzuarit janë pjesë e grupit të strukturuar kriminal, çështja mund të kthehet në kompetencë të strukturës së drejtuar nga Altin Dumani. Zbulimi i ngjarjeve kriminale të organizuara dhe të realizuara nga grupi Axhiut erdhën pas rrëfimit të Ardan Tafanit, i cili u kap në një grabitje të një pikë këmbimi. Ndër të tjera, ai dyshohet edhe për planin për vrasjen e një prokurori të SPAK, si dhe për përfaqësuesin e akuzës në Lushnjë. Gjithsesi, ende nuk ka një vendim zyrtar nëse dosjen do ta marrë në dorë SPAK apo çështja do të kalojë në prokurorinë Elbasanit.